Gold Split Token kibabe kore bi bok to split korte parbel. Einir desh amrap na ke bolbo, je kibabe kore Gold Split Token takar janne puroshkar goloke pete hoy. Apni smart wallet bi bok to split korashate, kaj churu korarage, apnake nishit to bobe konform korte hobe, je apnar kache smart wallet application jir maddume, apsir shorboshish shoshko run tir version ache. Ebong jodi na hoy take, tahole application jir maddume apsti update korun. Amra apnake mone kore edichi, që altimar shate shumë sta lenden smart coin gasi shabe bëbonit të hove take. Bibuk të split kora shoho, shumë sta lenden korte apnar valet e kompo ke 5,500 smart tak të hove. Updater por amadr channeli, gjota gjotho, njërde shabole ina më bëbë harkore, apnar defi ju bëk të këto account të ke gold split token të lenin. Tar pore, apnar valet të kulu në bëng upolop të token gullir talika të ke gold split njërba qën kurun. Apnar balance e bong lenden rriti hashër history shumë porke, bistarita tot të borishova e kti screen kolbe. Apni screen e kti splitting bottom odek të pabe. E kti të klik kurun, njim në like të screen kolbe, ashun proti ti item ala da bëbë bëbë që në kori, gja apni screen e dhe këqen. My gold splits, e kti apnar balance e gold split tokener shonka. Total supply gold splits, e kti blockchain e gold split tokener mod shonka. Daily reward, e kti gold split holder der mod de pitoron kora ultima tokener doini kshon ka. Current block. Eti blockchain ne bortoman block de kai. Final block. Eti bortoman orde halving shomo ur jonne 6 block de kai. My estimated reward. Eti biba jonne splite onkshare te pare. Emon shomo ste biba jonne splitter jonne uroshkar anomanik mollu dam. Kon token guli bibok to split kora jonne prostut hoje geche. Taku jeber korte my goal split se klik kore. Split biboron bibage jan. Apje gold split token er shon kadek te paben, qa pur oshkare për iman gonara kur te bebo harkora hobe. Ono gruho kore mu në rakben, gje gold split token gudir proti ti poru borti agu to lenden, pur oshkare gononaj onkshën e ina. Prothom ti bëtito, gje të kon na por gjond e i token gudir gjonne e ki pur oshkare on roder prekiti, request claiming kora hoj take. Orthat, notun incoming lendener agebiba gjonne split onkshën e uve token er shon kar gjonne, apje e ki pur oshkare paben. Biba gjone split të onkshë grohon kore ta kena, e mon token gëli e i screen u postit hojna. Timer ap një dekte pabin, por oshkar power shujok power age, ku to shumoj baki aqe. Token gëli biba këtë split hovar gjone, prostut hode, ap një tater shobuq dekte pabin. Splitting biba gë fërre gjete, screener u porër bam, dikër tirti të klik kurun. Gjoti ap nar gold split token gëli ti mode er gjone paka hove take, ta hode ap një blockchain të ke ki por oshkara gjone on order prekite, request korte parbe. E ki poroshkar dabi korte, claim reward poroshkar dabi korun bota me klik korun. Bibu këtë split njështë të koron screen kulbe. E ki te apni njim në liki të tot të gulike, dekte paben. Bibu këtë split korar gjëne, prostut gold split token arë shonka. E ki gold split arë gjëne, apni këtë tuk altima paben. Mod supply split, blockchain e gold split token arë mod shonka. Network fee, smart commission shumë por këshotor këtë, gjadosh haqar smart të poq të pare. Apar balance i kom smart takle, qukti të kontrakti proje gjojnë e shuktir, op haver karon e blockchain dara puroshkara dabi poru na oho të pare. Otep, amra e këti rezorv dje, apnar smart balance punoraj porun korar, poru marshodinq. Njështë të babaj këntërm korun, klik kore apnar puroshkara on roder prekit e request njështë të korun. Ap një e këti barta dhe këti paben, gje puroshkara të shëfobobe dabi korahoveq. U poshon kare, pon nërshate, kaq kur arë shumoj, apnar gjin një omgulje ke gjëna uqit, shë gullir proti, avra apnar drisht tja kur shën kërte qaj. Smart valet i bibë këtë split kur arë bishuje, apnar kolo do rëndër prostën takle, help center shohajet e tjimër shate gjoga gjokurun, e bon amra apnake shaha gjokurte pere, kup kushë hobo.